Ligjvënësit janë penalizuar me heqje të pagës nga 10 deri në 60 mijë lekë për mungesë të pjesëmarrjes në seanca plenare apo në komisione. Gjatë muajit korrik, majoranca ka numrin më të lartë të deputetëve të penalizuar. 15 prej tyre kanë munguar. Blendi Klosi, Eduard Shalsi, Pandeli Majko janë disa prej ligjvënësve socialistë të cilve u janë hequr rreth 10 mijë lekë nga paga, ndërsa gjobën më të lartë në radhët e sëmajtëve e kanë marrë Plarent Dreca dhe Paulin Sterkaj me 30 mijë lekë gjob. Rekordin për penalitetin më të lartë në pag e mban opozita. Deputetja Oriola Nebiaj ka sërish shifrën më të lartë të mbajtjes së pagës, me rreth 60 mijë lekë vetëm për muajin korrik. Deputetja Andja Ulliri është dënuar me një gjob prej 51 mijë lekësh, ndërsa Inkelejda Libeaj vjen pas tyre me penalitetin prej 40 mijë lekësh. Janë 13 deputet në radhët e së djathtëve, të cilët kanë marrë dhe gjoba më të vogla, si 10 deri në 30 mijë lekë heqje të pagës. Aktualisht deputetet e parlamentit paguhen 310 mijë lekë në muaj, pagë e cila u dyfishua në mars të vitit që lan pas, me vetë votat e tyre. Deri para një viti, paga e deputetit rezultonte 156.770 lekë, ndërko që u rrit në 310 mijë lekë. Ndërko, paga e kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit shkoi rreth 395 mijë lekë, kurse e ministrave në rreth 318 mijë lekë bruto. Pikërisht në maj të vitit të kaluar, parlamenti votoi për rritjen e pagave për deputetët, ministrat, presidentin, kryeministrin dhe punonjësit e administratës publike. Të plot mund ta lexoni te Gazeta Dita.